Over a year now, we are struggling with the pandemics. It's all Për më shumë se një vit bota po përballet me pandeminë e COVID-19 në një shkallë të panjohur më parë. Krahasuar me çdo pandemi tjetër që ka goditur njerëzimin, cila është pikpamja juaj lidhur me këtë pandemi? Çfarë bën atë ndryshe? Point of view regarding this pandemics. نحمده ونصلي على رسوله الكريم بسم الله الرحمن الرحيم. First of all, Bela, I am very happy to be in Albania. Pikë së pari, jam shumë i lumtur të jem në Shqipëri, në qytetin e bukur të Durrësit. Është vizita ime e parë në Shqipëri dhe duket se do të vi sërish. U surprizova kur pash se sa shumë në Shqipëri më njihnin dhe kanë dëgjuar leksionet e mia. Unë kam ardhur në Shqipëri për dy arsye. E para, për t'ju mësuar Kuranin. E dyta, kam ardhur në këtë pjesë të botës për të bërë një përpjekje modeste për të bërë bashkë muslimanët dhe ortodoksët. Sigurisht që ndër temat më të rëndësishme që po diskutohet është virusi dhe vaksina. Duke qenë se pyetja e virusit është e lidhur me Kuranin, jam shumë i lumtur të përgjigjem. About this subject than what medical science is capable of doing. Shkencat mjekësore nuk mund të na thonë më tepër për këtë subjekt, aq sa shkenca është e aftë ta bëj. Ka më shumë për virusin se sa studimet e shkencave të tjera të mjekësisë. Kurani na tregon se Allahu e ka krijuar këtë univers përmes të vërtetës. Ky univers nuk ka vetëm një realitet material, por edhe një realitet shpirtëror. But also a spiritual reality. And the trees, Pemët dhe yjet përulen përballë Zotit të Madhërisëm. Kështu që natyra, e cila është e mbështjellë nga e vërteta, nuk do të prodhonte dot kurrë një virus murtaj që do të kaplonte të gjithë njerëzimin në të njëjtën kohë. will never deliver a virus or a plague that will embrace all of mankind at the same time. This virus appears. Ky virus duket sikur ka përvetësuar të gjithë botën mbar, përveç një vendi që quhet Shqipëri. A country called Albania. Sepse unë kam zbuluar që Shqipëria po e jeton jetën në normalitet. Nuk shoh në xhami kur unë shkoj për të lutur një distancë prej 3 metrash nga njëri tjetri. Më ndjeni si majmunët. Nuk shoh maska fytyre. Nuk ka ndërgjegje frike në Shqipëri. Njerëzit po jetojnë normalisht. Por pjesa tjetër e botës, në shumë pjesë të saj, kudo që të shkosh gjen virusin, distancën sociale, gjeni karantinime. Social distancing, you find face mask, you find quarantine. And so I have come to the conclusion based. Kam arritur në konkluzionin i cili është i palëkundshëm, se ky virus nuk ka ardhur nga natyra. E përsa kohë nuk ka ardhur nga natyra, përbën një armë biologjike. Përderisa e njoh si armë biologjike, edhe vaksina duhet dyshuar. Kështu që unë nuk do ta bëj vaksinën dhe nuk do t'ua rekomandoj as të tjerëve ta marrin atë. Since I recognize it to be biological warfare, the vaccine has to be suspect. And so I will not take the vaccine, and I don't recommend others to take the vaccine. When was the first moment you thought this is not Kur ishte hera e parë që ju konstatuat se ky virus nuk ka ardhur nga natyra? From the very first moment that the virus appeared, Që në momentin e parë që virusi u shfaq dhe na u tha se ishte një laborator në Kinë, në Wuhan, që në momentin e parë që ishte më shumë se një vit e gjysmë më parë, nuk kam përjetuar asnjëherë frikë në zemrën time prej virusit. E dyta, që nga fillesa e tij dyshova se ky ishte një tjetër 11 shtator 2001. Pra të njëjtot njerëz që na dhanë 11 shtatorin, tani po na japin virusin dhe po e bëjnë për të rritur kontrollin ndaj njerëzimit. And they're doing this
in order to be able to increase the control over all of mankind. A lot of countries are ratifying, are coming. Shumë shtete janë në pikën kur po e bëjnë të detyrueshme vaksinën, duke dhunuar në të njëjtën kohë disa nga të drejtat themelore të njerëzit. A janë këto veprime të justifikueshme me kartën e mbrojtjes së shëndetit? Çfarë pret njerëzimin pas kësaj? So long as the vaccine is not made mandatory. Përderisa vaksina nuk është bërë plotësisht e detyrueshme, janë njerëzit ata që duhet ta kenë lirinë për ta marrë apo jo atë. Kjo është pikpamja ime, por edhe e gjithë Islamit që nuk është kundër vaksinave. Por, për këtë virus specifik, përderisa jam i qasjes se nuk ka ardhur nga natyra, por është një prodhim biologjik artificial, ne dyshojmë gjithashtu për vaksinën. Për ata që zgjedhin të mos marrin vaksinën, zgjedhja e atyre duhet të respektuar. Çdo qeveri që e imponon e bën të detyrueshme, është një qeveri që po shtyp njerëzit dhe ju mohon atyre të drejtat themelore për të zgjedhur. Is a government which is oppressing people and denying them their fundamental right to freedom, human freedom. And I want to send a message. Unë dua t'jap një mesazh nga Shqipëria, se njerëzit kanë të drejtë të rezistojnë vaksinimit të detyruar. Kur fillojnë persekutimet dhe ju detyroheni kundër vullnetit tuaj të bëni vaksinën, atëherë njerëzit kanë të drejtën të kërkojnë stre për të gëzuar liritë e tyre. Against your will to take the vaccine, then people have the right to seek asylum in a place where they can have their freedom. How do you think this can happen? Si mund ta gjejnë njerëzit strehën së cilës ju po i referoheni? I've been informed, I don't want to mention the name of the countries. I've been informed that several countries are making. Jam informuar, nuk dua t'i përmend emrat e shteteve, se po e bëjnë vaksinën të detyrueshme për sektor të veçantë të shoqërisë. Nëse jeni pjesë e forcave ushtarake dhe nuk merrni vaksinën, mund të humbisni vendin e punës. Kjo është tirani dhe ata po vallëzojnë në ritmin e atyre që na dhanë terrorizmin, e tashmë edhe virusin. Ky është një mashtrim i pacip dhe nuk ka ardhur nga natyra, por nga laboratori. Por pse po ndodh tani? That's the question I'd like to answer. Kjo është pyetja të cilës dua t'i përgjigjem. Nga që unë jam një studiues i eskatologjisë islame dhe mund them se shumë gjëra janë profetizuar. In the end time there'll be a plague, an epidemic, a pandemic, which will wipe out the Arabs. Në fundin e kohërave do të vijë një murtaj, një pandemi, që do të fshi nga faqja e dheut arabët, njësoj si çdelet vdesin në një murtaj. Kështu që unë mbaj një qëndrim që ky virus, eventualisht, se di për sa kohë, do të na çojë në një emergjencë shumë helmuese. Kjo do të zhduk arabët në Iran dhe ata në Izrael. Kjo do të lehtësoj establishmentin e Pax Judaika që do të zvendësoj Pax Amerikanën. Scientifically speaking, people are skeptic on the vaccines. Po të flasim shkencërisht, njerëzit ndoshta janë skeptik ndaj vaksinës. Por a nuk mendoni ju se vaksinat që përdorin RNA-n do të jenë gjenerata e re vaksinave? I said to you that we in Islam we have no objection, religious objection to vaccines. No. Ne në Islam nuk kemi kundërshtime fetare ndaj vaksinave. Por provat mjekësore thjesht nuk janë të mjaftueshme. Por ndaj kësaj vaksine specifike kemi dyshimet mëdha. Prandaj nuk mund t'jap një përgjigje fundore lidhur me të. Ka shumë në botë sot që mbajnë po të njëjtin qëndrim që unë kam, që ekziston një agent ogurzes që lidhet me këtë vaksinë. Many in the world today who hold the view that I hold, that there is a sinister agenda attached to this vaccine. What is that agenda? We don't know. Çfarë është ajo agent, ne nuk e dim. Na thuhet që të marrim një dozë vaksine, pastaj një të dytë, një të tretë, të katërt, të gjashtë, dhe eventualisht do të arrijmë deri në pikën sa të na vendosin diçka në trupin ton për të na gjurmuar. Kudo që këmba jon do të shkel, ata do të na gjurmojnë. Unë nuk e dua atë gjë në trupin tim dhe nuk do ta marr atë vaksinë. I don't want that in my body. So I'm not going to take any vaccine. And there are many
who hold the same view. Now, in some countries, they're making mandatory... Shumë shtete po e bëjnë vaksinën të detyrueshme për fëmijët. Fëmijët nuk do të shkojnë dot në shkollë nëse nuk marrin vaksinën. Kjo është një shtypje monstruoze. Were we prepared for this? A ishim ne të përgatitur për këtë valë të re të pandemisë? This virus came to us suddenly, and no one knew it was coming. Ky virus na erdhi pa pritur. Askush nuk e dinte se po vinte. Por nga mënyra se si erdhi, duke i qartësisht se ishte i planifikuar. Ka patur një plan vegan brapa, përpara se vaksinat lëshojnë në botë. Kush janë ata që e planifikuan? Kush janë ata që po ndjekin një agjendë specifike me këtë virus dhe vaksinë? Përgjigjja ime është të njëjtit njerëz që shkaktuan 11 shtatorin. Ata po shkaktojnë edhe virusin. My answer is the same people who gave us 9/11 are the same people who have given us this virus. Your discourse on the after-COVID world was that of a multinational... Diskursi juaj në botën post-pandemike është ai një multiekonomie, në sensin e një ekonomie të universalizuar. Si arritet në këtë konkluzion dhe çfarë kërcënimi paraqet? A janë parat arsyeja kryesore pse kjo po ndodh? For all this to happen? Our Prophet Muhammad, Allah's blessings be upon him, prophesied. Profeti ynë Muhammed, si vetëm një profet ditë profetizoi, ka thënë se në fund të historisë do të kemi skllavëri. Po, kemi patur skllavërinë në Egjipt, kemi patur skllavërinë në Babiloni, në botën moderne perëndimore ka patur skllavëri ndaj afrikanëve. But he was talking about a slavery at the end of history. Por ai po fliste për një skllavëri në fund të historisë. Dhe kjo skllavëri është ajo që ai ka parashikuar. Ai ka thënë se një grua sklave do të sjellë në jetë zotëriun e saj. Ne e identifikojmë atë skllavëri me skllavërinë ekonomike. E identifikojmë skllavërinë ekonomike me transaksionet bankare që nuk kualifikohen si transaksione ligjore. Amerikanët e quajnë grabitje. Po shohim se padrejtësia ekonomike në sistemin monetar që vjen nga perëndimi, që sot nuk kemi kohë ta shpjegojmë sepse ekzistojnë para prej letre, prej plastike, para elektronike, kriptomoneda, por gjithashtu e gjejmë në sistemet monetare bankare. But we also find it in the banking system. If you read John Perkins' book on economic hitmen, you'll find John Perkins is... Nëse lexoni librin e John Perkins, Vrasja me pagesë e ekonomisë, ai ka bërë një punë të mirë në shpjegimin e sistemeve ekonomike. Plani është të varfërojnë masat, të reduktojnë deri në varfëri totale dhe gradualisht në skllavëri ekonomike. Destitution and eventually enslavement, economic enslavement. What our prophet has said is if you have a plague, çfarë ka thënë profeti nëse kemi një murtaj, një pandemi përballë nesh? Ai ka dhënë një urdhër. Nëse bëni pjesë në vendin ku murtaja ka rënë, mos u largoni. Dhe nëse jeni jashtë atij vendi, mos hyni në të. Kjo është karantina. Por profeti Muhammed nuk ka thënë asnjëherë se aktiviteti ekonomik duhet të ndalet. Nuk ka thënë asnjëherë që ekonomia të mbyllet, që njerëzit duhet ndalojnë së punuari dhe sfituari paratë e tyre. Qeverit po i privojnë njerëzit nga të drejtat e tyre për të fituar bukën e gojës gjatë kësaj pandemie, duke i vënë drynin ekonomisë. What do you do? The people who are rich, they survive. Çfarë ndodh kur i vihet çelësi ekonomisë? Njerëzit që janë të pasur mbijetojnë, por të varfrit nuk mbijetojnë. Bizneset kolapsohen, njerëzit janë të varfëruar tashmë deri në skamje. Por rreth botës kjo po ndodh përpara hundës sonë. Kështu që definitivisht një pjesë e agjendës së këtij virusi është edhe ky ndryshim ekonomik dhe ta bëjnë botën më të mirë për të pasurit dhe më të keqe për të varfrit. Do you have an advice? Si duhet të veprojnë njerëzit në këtë situatë sipas dialektikës suaj? Albania is a wonderful country. I don't know whether the Albanians know that. You have so many mountains in this country. Shqipëria është një vend i mrekullueshëm. Nuk e di, a e dini ju këtë gjë? Keni kaq shumë male në këtë vend
Nëse jeni duke vuajtur për bukën e gojës, pra rroga juaj nuk është e mjaftueshme për të mbajtur veten dhe familjen tuaj në qytet, atëherë dilni jashtë nga qytetet. Kjo është këshilla ime për ju, nga dikush që ka ardhur të jap leksionet Kuranit. From someone who has come to teach the Quran. Get out of the cities and head for the mountains and find land where land is cheap. Dilni jashtë nga qytetet dhe drejtoju në maleve. Gjeni tokë ku toka është e lirë. Merrni me vete dele dhe dhi, e prodhoni qumshtin dhe mishin tuaj. Bëjeni veten të vetë mjaftueshme në ushqim. Por duhet shkoni në një vend ku ka ujë. Nëse e bëni atë, do ta shpëtoni veten nga të qenit një skllav. If you do that, you will save yourself from becoming a slave. Many questions have risen after America and NATO withdrew its troops from. Shumë pikpyetje janë ngritur që kur SBA dhe NATO tërhoqën trupat nga Afganistani. Si do të ndikojë ky vendim për vetë Afganistanin dhe politikat globale? I have just arrived from Pakistan. I spent a long time in Islamabad. I went to Peshawar, which is just close to Afghanistan. Sapo kam ardhur nga Pakistani, kalova shumë kohë në Islamabad, që është shumë afër Afganistanit. Dhe leksioni i fundit që dhash në Afganistan në 15 gusht, kur po jepja leksione aty, ishte se sundimi i mbretit të ri, ashtu e quaj unë, në Kabul, po fundosej kur unë po flisja. Was collapsing while I was speaking. And the implications of that sudden collapse. Implikimet e asaj përmbysje të papritur të mbretërisë së re të qeverisë Kabulit janë të shumta. Janë amerikanët ata që u përballen me rezistencën islamike. Unë nuk i quaj Taliban. Janë njerëz që kanë të drejtën të rezistojnë shtypjes. Kanë të drejtë luftojnë për të ndalur një forcë okupatore. People who have the right to resist occupation. You have the right to fight, to throw out an occupying force, and the United States was an occupying force. SBA ishte një forcë okupatore në Afganistan. Këta njerëz kërkonin vetëm luftë, dhe unë nuk do të toleroj asnjë që të thotë se kjo ishte një luftë e drejtë për të nxjerrë forcat amerikane nga Afganistani. Ata nuk duhet ishin aty qysh në kryet herës. Përfshirja pikëspari që çoi në kolaps të qeverisë së Kabulit pas 20 vjetësh që qeveria amerikane shpenzoi aty, bashkë me miliarda e miliarda dollar në ndërtimin e një ushtrie prej 350.000 trupash, u fashitën për një periudhë dyjavore. Kjo tregon se ushtria nuk ka qenë e bindur, nuk ka patur moralin për të luftuar, ka qenë një armatë e paguar. This was a paid army of mercenaries, people who were there only for the money. And they were not prepared to fight their own people. Njerëzit që ishin aty kanë qenë vetëm për para dhe nuk kanë qenë të përgatitur për të luftuar njerëzit e tyre për të mbrojtur qeverinë e Kabulit. 20 vite trushplarje nga SBA rezultojnë në asgjë. Kjo tregon se vendosja gjeografike e Afganistanit, në njërin anë kemi pjesën perëndimore të Pakistanit, në anën tjetër kemi pjesën lindore, keni Iranin dhe në veri keni shtetet e tjera përreth, tregon se kjo pjesë e botës nuk mund bjerë prej trushplarjes. The other states around there. That this part of the world you cannot brainwash them. Jo me një smartphone, jo me një televizion, jo me New York Timesin. Atyre nuk mund t'ua shplashtruat. Kjo përbën një implikim të mrekullueshëm të kolapsit të papritur të ushtrisë afgane prej 350.000 trupash në vetëm 2 javë. Civilizimet moderne perëndimore kanë pësuar një humbje poshtruese në Afganistan dhe sidomos SBA-ja. The evidence is now mounting that Pax Americana is in. Provat tregojnë se Pax Americana është në një rënje të pakthyeshme. Unë jam një studiues i marrëdhënieve ndërkombëtare përpos eskatologjisë. Dhe kur përdor termin Pax Americana, nënkuptoj se SBA kërkon që të sundoj botën, të jetë policia e botës. Edhe pse për 200 vjet Amerika ka ndërhyrë brenda Amerikës qendrore dhe asaj jugore, duke ndryshuar qeveri përmes diplomacisë së armëve të mbushura. Por në Venezuelë nuk ja dalin dot, nuk ndryjnë dot ushterakisht në të. Po ndjen të turpëruar. Hugo Chavez ka luftuar për aq kohë sa ishte gjallë, Maduro vazhdon akoma të rezistojë. Ky është një tregues se fuqia e SBA tani ka ndryshuar. This is an indication
that the power that the United States has is now being checked. Crimea. Krimea ishte shumë e rëndësishme për Perëndimin, saqë ata luftuan prej 1952-shit deri në 1955 me ndihmën e Perandorisë Osmane për të siguruar që të kishin kontroll mbi Krimen. Dhe shiko çfarë ndodhi atje. Brenda 2 javë ata humbun Krimen dhe nuk kanë mundur ta rimarrin. Ky është një tregues, një shenjë e pagabueshme që pushteti i Perëndimit dhe kryesisht SBA e Pax Americana po bie. They lost Crimea. And they've not been able to recover it. This is an indication, this is an unmistakable sign that the power of the West is declining, and in particular the United States and Pax Americana. And then we turn to Syria. Në Siri, CIA, Mossad, Arabia Saudite, Katari dhe sigurisht Turqia, të gjitha bashku përfshihen tek ISIS në këtë regjim xhihadist për të sjellë ndryshimin e regjimit në Siri. Dhe atyre ju desh që të shkatronin Sirin. Miliona njerëz duhet ta linin vendin si refugjat. Shumë u vran. Kishte barbarizëm në tash të quajturin xhihadizmi islamik. Por shiko se çfarë ndodhi. Rusia ndërhyri, pavarësisht nëse e pëlqeni Rusinë apo jo, ndërhyri dhe e ndaloi. Xhihadistët u mposhtën dhe si një mysliman, unë i falenderova. Rusia mori një risk të madh, edhe pse mund të përballej me luftë nukleare. Ata e morën riskun dhe si rezultat, Siria u shpëtua nga shndrimi si Libia. And as a result, Syria has been saved from becoming another Libya. And now look at Afghanistan. 20 years of effort on the part of Dhe tani shikoni Afganistani, 20 vjet përpjekje me ndihmën e të gjithë Perëndimit, jo vetëm SBA-ve. Britania ishte aty, Gjermania, Franca, Turqia. Gjithë këto vite ushtritë e Perëndimit kombinuara u bashkuan. Dhe shiko çfarë ndodhi pas 20 vitesh. Kështu që kolapsi e asaj ushtrie në Afganistan dhe tërheqja e SBA-s pikëspari shërben si prove pa kontestueshme e rënjes së Perëndimit modern dhe e NATO-s. Retreat from Afghanistan. The first implication is that it provides evidence of irreversible decline of the modern West and of NATO, and that's bad news for the Great War which is coming. Our prophet prophesied the Great War. Ky është lajm i keq për betejën e madhe që po vjen. Profeti ynë profetizoi luftën e madhe. Të krishterët e quajnë Armagedon, myslimanët e quajnë Malmamah. Dhe po vjen. Ngjarjet që po shpalosen tani konfirmojnë atë që unë e kam piketuar në Kur'an, se Perëndimi do të mposhtet në betejën e madhe. The West will be defeated in that great war. Thank you. What is your opinion over the clergy attitude? Cili është mendimi juaj për qëndrimin e klerit? Dhe kur them kler, nuk nënkuptoj një fe të caktuar, por një aspekt gjithëpërfshirës. Si shikoni qëndrimin e tyre në politikat globale dhe ndaj pandemisë? Pandemics for that matter. I don't know enough of how the religious Nuk di mjaftueshëm për klerikat e fesë islame si po i përgjigjen pandemisë, apo se si studiuesit e krishterë po i përgjigjen pandemisë. Unë di vetëm qëndrimin tim, por për Afganistanin mendoj se jemi në të njëjtën gjatësi vale. Shkolla ime dhe ajo e ortodoksisë së krishterë. Mendoj se jemi në të njëjtën vijë mendimi, se historia po lëviz në drejtim konform dhe pajtues, e gradualisht në themelimin e aleancave mes tyre. Qendra e Islamit e ka seli në Mekë, ndërsa të tjerët në Washington, dhe ortodokset e krishterë ndjekin Jezusin, ndërsa të tjerët ndjekin Santa Clausin. The Orthodox Christian scholars with whom I am in contact. Ortodokset e krishterë me cilët unë jam në kontakt, nuk e di tamam pikpamjen e tyre lidhur me pandeminë, por ajo që di është se studiuesit e ortodoksisë së krishterë po bëjnë hapa më afër me Kur'anin dhe po bëjnë hapa më afër profetit Muhammed. Por kjo nuk do të thotë se ata duhet bëjnë pjesë e bashkisë islame. Ju mund të mbeteni të krishterë. Më lini ta përsëris. Më lini ta përsëris, më lini ta përsëris. Të krishterët mund ta pranojnë Kur'anin si fjalë e Zotit dhe të pranojnë Muhammedin si profet dhe përsëri të mbeten të krishterë. That the Christian can accept the Quran as the word of God. Accept Muhammad, Allah's blessings be upon him, as a prophet, and yet remain a Christian. Let me repeat it one more time. And that is what is happening now.
And I'm here in the Balkans. Kam ardhur në Ballkan për të përpjekur të shtyj përpara këtë pajtueshmëri, bashkëthemelim miqësie dhe këtë aleancë me këta njerëz. And the last one, do you think the pandemics have an Dhe end? fundit, kur mendoni ju se është fundi i afërt i kësaj pandemie? I don't think that this pandemic is going to end anytime Nuk mendoj se do të ndodh tani afër. Jam i bindur që do të qëndroj me ne për 2-3 vite të tjera ndoshta. Në fund të saj unë nuk do të jemi surprizuar dhe ju nuk do të jeni të surprizuar. E populli shqiptar që do ta dëgjojë këtë intervistë nuk do të surprizohet. And the people of Albania who are listening to this interview will not be surprised. Kur profecia e profetit Muhammed të përmbushet, ajo profecia e errët se arabët do të zhduken nga murtaja, si zhdelet zhduken në murtaj. Kështu që dyshoj se rezidentët arab në Izrael dhe përreth Izraelit do të shënjestrohen nga virusi më i fuqishëm që mund të prodhohet në laborator. Do të kemi edhe pak vite për ta parë këtë. Are going to be targeted by the most virulent virus that can be produced in a laboratory. That may take another few years. Thank you very much. Faleminderit. You're most welcome.